Lezër dhe motrat nderuara rrugës ku merret shpirti për shkuje I madhi Zot. Një udhtim, si tha e burera, udhtimi është I gjatë, furnizimi është I pagët. Ja, ta bëjmë pak më praktike, sa namaz ke fal? Sa herë je fal Zotit, ky është furnizim. Pyetje pak më thjesht, kaloj muaj Ramazanit, a agjërove të begatoft I madhi Zot? Pyetje e thjesht, 2.5% të pasurisë zeqatin, a edhe në këtë vit? Vepër e mirë tjetër, si je në familje? Vepër e mirë tjetër, gjatë ditës më shumë bën gjinafa apo veprat mira? Thotë e marrin besimtarin e mirë apo besimtarin e ndershme dhe thotë shpirti I ngrehet lartë dhe shpirti I mban një aromë të jashtëzakonshme të mirë. Sa thotë kur I hapen dyert e qejve dhe engjëjt e qellit e ndjejnë aromën e tij thonë ç'është ky shpirt I mirë? Me këtë aromë kaq të mirë dhe me këtë respekt kaq madh që I voga I madhi Zoti qofshim aty fal. Dhe fillojnë engjëjt që ja kanë marrë shpirtin që I ka caktuar I madhi Zoti thonë po ndjejnë aromën e këtij, si është falt madhi Zot. Ka agjëru, ka dhënë zeqat, ka respektu babën on. Ka qenë një familjar I mirë dhe I ka edukuar fëmijët dhe gjatë ditës ishte në vepra të mira dhe largohej nga veprat e këqija dhe thot pejgamberi alayhi salam në duke u thur shpirti duke ja përmend mirat që I ka bë. Prandaj vëlla dhe motër I them vetes time në radhë parë, e subhanallahu alazim për nga mësimet që na jep I madhi Zot. Le të shtojmë veprat e mira. Nuk ka shpëtim tjetër. Tjerat janë mashtrime. Ja, ne jemi tashmë në xhuma. Dhe kapim çfarë kemi bërë që nga fillimi. Çdo gjë është harruar. Sa herë jemi gënyën e që përbëjmë në I pasion shumë ma, ku e kemi? Zero, pluhur, së shmo? Dhe krajësia me madhe që kemi ndu se ku është? Ja t'ja përmë pytjen vetës. Po gjinafi ka ngell. Në I sakrifit që kemi bërë në I vepër të mirë, ka kalu, po vepra mirë është krujt. Kështu që thot, pejgamberi alayhis salam, shpirtin e mirë, fillojnë e lavdrojnë, engjët që e shoqërojnë dhe mahniten engjët që dëgjojnë.